Πως θα ήμουν ακριβώς του άρθρου με την αντιμετωπίσω και θα δείτε σε περιοχή που κάτι σε δεκτή σώπηρα. Me vendim të gjykatës së apelit, logoja dhe vula e Partisë Demokratike i takon Sali Berishës si kryetar legjitim i Selisë Blu. Në seancën disa orëshe në apel, treshja e gjyqtarëve vendosi të rrëzojë ankimimin e palës së Lulzim Bashës, duke njohur vendimin e marrë në mars të vitit 2022 nga gjyqtari Agron Zhukri, i cili në gjykatën e shkallës së parë njohu kuvendin e 11 dhjetorit të vitit 2021, Komisionin e Rithemelimit, një herësh dhe zgjedhjen e Sali Berishës si kryetar. Me shpalljen e vendimit, festa nisi që në ambientet brenda gjykatës së apelit, me juristët dhe zyrtarët e lartë të Partisë Demokratike, të cilët dolën me nxitim të gëzuar, ndërsa përfaqësuesit e Lulzim Bashës kokulur. Në një deklaratë për mediat, sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike, Flamur Noka, tha se ky nuk ishte një vendim triumfi, por një moment për të ftuar të gjithë demokratët të bashkohen te Partia Demokratike. Akti i parë është ajo që sapo e tham. Unë në emër të gjithë kolegëve dhe të gjithë demokratëve, thirrje çdo demokrati të gënjur, të mashtruar dhe të keq informuar, ktheuni në shtëpinë tuaj, sepse shtëpia juaj ka vend për gjithë, ka vend për çdo qytetar të këtij vendi që është anti-narkoregjimit. Kalimi i vulës tek Berisha u përshëndet edhe nga Alati, kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta, që e konsideroi këtë vendim si një çlirim të Partisë Demokratike nga kapja prej qeverisë. Në radhë të parë dua të përshëndes të gjithë demokratët dhe demokratët anë mban vendit dhe në veçanti liderin e paepur tyre profesor doktor Sali Berishën për triumfin e të vërtetës dhe të legjitimitetit mbi kapjen e drejtësisë nga Edi Rama dhe të përshëndes këtë vendim që rikthen vulën tek demokratët dhe demokratet dhe heq nga kthetrat kriminale të Edi Ramës. Pas vendimit, simpatizantë dhe deputetë të Partisë Demokratike u mblodhën në Selim Blu për të festuar rikthimin e vulës.